Njësiti për komunikacion rrugor pranë stacionit të policisë të Gostivarit ka larguar disa shitës ambulantë nga trotuaret e qytetit, shumica prej të cilëve shesin produkte bujqësore që i prodhojnë vetë. Deneska prezemame merki i aktivnosti. Sot marrim edhe masa dhe aktivitete ndaj personave që shesin produkte bujqësore në sipërfaqet e trotuareve, me qëllim largimin e tyre nga trotuarët, që këmbësorët të lëvizin lirshëm në trotuar e që janë bërë për ata. Bujqit thonë se policia ka të drejtë që i largon ata, por shtojnë se zgjidhje tjetër nuk kanë për të siguruar ekzistencën e tyre. Во право е. Но сепак и вие зависите од оваа работа. Тачно. Зависиме, да. Kanë të drejtë, megjithatë edhe juve vareni nga kjo punë, saktë, varemi nga kjo punë. Ne jemi çdo ditë këtu, por policia nuk na ka penguar, vetëm sot. E kanë me të drejtë. Kontrolle të ngjashme do të vazhdojnë edhe në të ardhmen, si ndaj vozitësve, ashtu edhe ndaj shitësve ambulantë, me qëllim vendosjen e rendit në komunikacion, por edhe lirimin e disa trotuareve që zaptohen nga shitësit me produkte bujqësore.